Portën. Hec. Çfarë do ti më? Jep lekët ose për kokë falliste e pasaportën. Çfarë lekësh do? Do mi dhon lekët apo jo? Çfarë lekë? Lekët që ki pas aty, edhe lekët që kemi kalu këtë karta që ajo, ke adresa që unë i tat. Kur kaloj tani? Okej, do të kalojnë ato. Bjer lekët i herë që kem llogari aty. Hajde, se s'rriu me 4 euro, se unë ta qi motrën. Hajde lali, se s'kam unë. Mos pa pyes. Po në live do rri, qi rrop në pjesë, ta e pasaportën. Për kokë familjes tënd tuki për të ne. Akoma je live më. Po pse ti çëshë të boti? Po unë e hoshet pas. Po ti çëshë të boti. Ke respekt për mu? Po. Ja ta mbyllun live-in. Na. Po me nërë familja se merë në vdekt familja. A, natën e mirë. Se di as veni tani ku ka me dalë, no. Që s'ka pas lek për taksi, as për asgjë gjë. Ah. Da famë ke, jap famë unë. Ja jap unë famën kësajt. E ma qifsha da rape pidhra, ose ma ke qa kajmë atë foto, do ma qu live-in, qifsha rëp. Rëp e rëpqin. S'ka më vëmë janë grisa, vlla, se jap fare. Janë grisi ku ti ke atje në shtetin ku du unë. Am hakaj për të rëndësimuar, burr. Sa të rëndësime kam unë o shoku, unë kam të rëndësim Belgjikë, se është shteti më i fort, po më hakaj mu për Barcelonën. Fole që të doje. Ju pas ka bo qefi se ja shpërndan numin, i pas në shkrujt njerëzit ku je, sa lek do të takojmë, bojmë. Po për i me të kanë shkrujt i karës, unë kam dhonë famë. Qifsha, pse nuk shkrujtën deri dje? Qifsha familjen. Shkërdhefsha rëp. Të rje si pjedh motra. Ja, të rje sonte. Dhe me ik në Angli, na ik me pjedhin e motrës tate. Që ose vle kjo, sa i bjen? 500 euro, ke pashaporta, vari karin, rri pra. Sa aq ke, 360 dollar, i ke aty, 150 mi kishe ke karta, 500 euro po thuj se. 500 euro, që ose vle ke për 500 euro, majet 500 euro. I fsha motrën. Do të shkojnë bilet, do presh biletën, do bash pashaporte. E, sa shkon një pashaport me e bo në Angli, çuna? Sa lek shkon një pashaport? Po jo, për se s'bajlonë në bish. Bëna be familjen, në pas ti dha leka, si ja pashaportën. Mos e di ku është plazhi këtu më vlla, se di ku ka jam. Fshaj rëp, thash erë makinë. 100 euro. Po vari kajnë, 200 di shkoj bileta, 100 e ca di shkoj bileta, 300 euro, vari kajnë. Thjesht një 2, 2, 3 ditë do rrije këtu, në plasi kari. Do more hotel prep nesër. E, hy, ka pun puna. Ka pun pune, puna. Ka pun puna. Po je si pjell motre. Ja mër bisha ta harroj atë punë. Tha është mje plekët, qifsha motrën. Jo t'i jep ku të shkoj në Angli, fare. Këtu leket. S'ke nevojë me pi birra, o amigo. Amigo, hermano. Donde es la playa, por favore? La playa, ah? Ok, grazie. Ne që nga deti. Në qaja më ku bëm hakari. S'ka o bisha me mu sot ashtu unë. O shoku, unë ku kurse e bona se plecova të shije nonës time, a kupton se duhen lek o bisha. A kupton se më hakari fare për zyshën. Ku nona ime që më ka majtë në bark edhe ka vujt gjithë jetën me mu. Po jo zysha kurë që vje vetëm për karge unë. Shi motrën pjell. Po e di më se është në hotel. A se mbylla live-in unë në hotel që është edhe unë. E ku e ka pashaportën. Të rje për në pjell motrës vetë, se në orën 2 në 3 kam ik në aeroport me qenë. Të rje të shit haje karë me dhamë. Edhe unë tani shkoj presi bilet, dhe i janë ku kam pas me i, ka natën e mirë. Hajt, qifsha Barcelonën e karit, me gjithë Spanjë. Qifsha Spanjën birë të bythës. S'mi dha për lekët, i kam prish, tha, kam pip, tha mu. Thash, trishi biri lekët, thash, që ki pi, thash, edhe lekët që kimi morë ki jot. Se janë 300 e ca dollar, 360 dollar. Ke adresa se ma dha kjo mu, se e bona me 300.000, me kështu me 30 ca mijë followers, tha. Ha, së më hakari, i unë i thash, i jep, shlek si jep, të kam qi rëp, thash, e të qifsha motrën. Ja fute i shkërën asaj karrike rëp qimes. E rrotllova dy në vend për shtëpi, natën e mirë. Ju se janë grisi pastaj unë kur shkojnë në aty ku duhen. Se kjo s'ka që du mo, unë janë grisi, sa kupton se kjo, kjo e ka ngel tut në Barcelonë. Sa të marrë pashaportën, karin pidh e pidhim kar. Ose mund ta bëj kështu ajo me check-in biletën, ashtu se kërkojnë pashaportën. A e kërkojnë pashaportën ku hynë në Angli? A ja duan pashaportën ku shko për Angli o çuna? A si lloj gjynau? A si lloj fare se bëna be familje, thash po si dha lekët ajo fare. S'munde me ta pidh me mu. Po ku e lejnë në Angli ata, se s'ka pashaport. Po lenë ambasadën, vari karë, mi fjalë, do një 3-4 ditë ajo. A e do një 3-4 ditë. E ha karë një 3-4 ditë. Ke guapa. Sha bythën byth madhe. Ma shumë, a ka me në Barcelonë? A kanë mi ato lek për hunq? Klasik kari mu, unë arritë qëllimin tim. Ato lek që mi mori, unë janë zërë për hunq. S'ma ha kari fare. Për lek s'pysë një i fare, s'më rrut kaj për një gjallë. Ja pagun thot ambasadat e gjitha në plasi kari. Ore këtu a do rrihen në Barcelona një 2-3 ditë, të sërë llatet. The duan, se do morë hotel ajo bish. Do morë hotelin e karin pidh dhe pidhim kare. Ah. S'munika ja sondi herë sik dot, po iki ikën nesër. Ka mi dhënë lek asaj bebesitas, bebasita, si e ka e mamasita, që i ma kalamajte, kari në pidhe, do presi biletën, ne, do i qihet motra, do i qihen rëptere, jam mërë burr me lek të mi, unë të netë si pidhë rëpsh aty, me 4 euro më gjep të prit këtë pidhë rëpsh ku është, miku më la mund të vërni, po unë ja qi motrën, ërë, njërë jem me qenë, s'më ha kari për ta zijem grush, është një kërsa të thiga, e je për zyshën. Se se llogaris fare. A qi motrën pjedhën? Ma të qi me strejën. Ti për që e fama, kisha 9.000 vetë, tha më live, më tha mu. Ku e mbylla është parë. E, tha, unë e mbylla live, më tha mu, kisha 9.000 vetë më live. Po më qif sharëp, tha, shi, kisha 9.000 vetë, se për i me i kishe. Kisha 9.000 vetë në live. Rri, rri ki live, si të ta hësh karin. Ku dola që tu, o kar? Sha motrën pjellë, ka i ka qëtu o kar? Sha motrën pjellët. Ka të rrova rrugë, i shiva rëmë. Pa kënë si ka sa lek. Kërkova 50 euro, se më tha mu pjellë rëpë, shti që the. Kërko faj 50 euro, që the. Kanë qenë 150 euro në kartë. 365 dollar janë të TikToku djali veç e ma ka dhonë mu me pak followersa se e bona me 300 e ca mi followersa, me 30 ca mi followersa, janë gjithsej 500 kokra eurosh. More vesht, I thash, mi jep lekë të kartë qifsha rëp, tha jo, po më duhet tha mik në aeroport. Lekë të taksis, thash moj qifsha motrën, tjerat me mi dhonë. S'kam tha tani ku shkoj në Angli. E po mu më plasi kari, thash, rrisi pjedhë rëpshe pra. Ta kishe pyet bythën mirë, më lekë të mia s'mu i prish dot, se unë qi motrën. Unë ta qi familjen. Lekë të mia s'ka shoku. Me lekë të mia s'mund të të nuk ta do të kush kari. A, kur me mu të të pi, okej, harxhoj. Ja, vetëm nga jam e ndal mu të mësorollat, mu kështu, në për rrugë të Barcelonës, unë ja qi motrën asaj. A, unë ku mërzit me familjen teme, s'më plas bytha. Le më për kurva TikToku. A ka bateri, kush? Unë, unë jam fiks o bisha. Te pas ka qi, ma ka qi karin. Pashaportën jo me nërë familje, që ku është? S'me pashaport ajo, pa dhënë lekët. Ti gjej ku dojë, qie motrën e vetë, ti qie rëp, është më live.